Arnavutluk Başbakanı Sayın Edirama'ya konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Falenderojmë Prezident Marsheshkun, Venisën Edirama për fjalën e tij përshëndetëse. Evet, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Namazgah Camii açılışını katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Stojmë për fjalën e tij përshëndetëse, Presidentin e Republikës së Turqisë, Zotin Recep Tayyip Erdoğan. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, değerli dostum, aziz kardeşlerim, sevgili gençler, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Emin Allah'ın Celle Şanuhu, İnderuar Kryeministri Shqipërisë, Zoti Edi Rama, miku i miqmuar, të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, të nderuar, të ftuar dhe ju miq, më lejoni t'ju falenderoj përzemërsisht. Me ndjenjat e mia më të thella, me ndjenjat e mia më të përzemërta. Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Bu önemli açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sot jam veçanërisht shumë entuziast dhe shumë i lumtur që jam këtu së bashku me juve. Bizleri bugün bir kez daha aşkla bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Dhe për këtë arsye, gjithë secilin nga ju dua të falenderoj për këtë gjithë emocion që më dhuruat. Bugün şahsen çok büyük bir bahtiyarlık yaşıyorum. 2015 yılında temelini attığımız Balkanların en büyük camisi Namazgah Camii'nin tüm Müslüman kardeşlerimiz için hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Personalisht jam shumë me fat sot që ndodhem në këtë ambient shumë të shenjtë dhe për këtë arsye i lutëm Allahu Xhaleshanuhu që xhamia e Namazgah, e cila është xhamia më e madhe në Ballkan, për cilën themelet e saj i hodhëm në 2015-ën, të sjellë dobi për gjithë shqiptarët, për muslimanët mbarë në Ballkan. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfımızın katkılarıyla inşa edilen Namazgah Camii'ne sağladıkları destek için değerli dostum Sayın Başbakan Edi Rama başta olmak üzere emeği geçen tüm Arnavut kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Dëshiroj të shpreh konsideratën, mirënjohjen e time dhe falënderimet e mia më të thella veçanërisht për mikun tim, për kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Edi Rama, për të cilin për gjatë gjithë procesit të ndërtimit të xhamisë Namazgah. Xhami kjo e ndërtuar me kontributet, me investimet e kryesisë së çështjeve fetare të Turqisë dhe njëkohësisht dua të falenderoj këtu në prezencën tuaj gjithë shqiptarët të cilët kanë kontribuar sadopak në realizimin e kësaj vepre madhështore. Balkan coğrafyasının bu en büyük camisinin aynı zamanda 6 asrı aşan ortak tarihimiz ve kardeşliğimizin en yeni nişanesi olarak hafızalarımızdaki yerini alacağına inanıyorum.
Xhamia e namazas, një xhami më e madhja në Ballkan që tashmë do zëri vendin e saj në kujtimet tona, të cilat ja i kanë rënjët shumë të thella duke të kaluar dhe qashtë shekuj. Tiran namazgah camiini gelenekten geleceğe uzanan, kadim ile teknolojiyi bütünleştiren, bugünün inşaat teknolojisiyle Balkanlarda hakim olan klasik Osmanlı mimarisini buluşturan bir yapı olarak tasarladık. Camin e madhe të namazas e kemi projektuar si një struktur e cila në brendsinë e saj mbart transmeton vlerat që nga tradita për në të ardhmen, që nga integron pra vlerat e tjera të lashtësisë dhe të historisë tonë dhe deri tek teknologjia më e re që është përdorur gjatë ndërtimit. Dhe sidomos, siç e shikoni, servirat shumë bukur dhe arkitektura klasike osmane e cila dominon në Ballkan. Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8000 kişi ibadet edebilecek. Kjo cami e cila është ndërtuar mbi 10.000 metra katror, do t'i shërbej 10.000 besimtarve musliman që aprata cilët e falin namazin. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, derslikler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkeziyle camimizi bir külliye anlayışıyla inşa ettik. Camia e namazas është ndërtuar jo vetëm si një objekt kulti, si një objekt ibadeti, si një objekt adhurimi, por është menduar akoma më e gjerë, multifunksional, për të cilën do t'i shërbej besimtarve në çdo aspekt, duke menduar si një kompleks social, unë brenda saj, ka sala konferencash, ka bibliotekën, ka dhoma studimi, ka dhe ashensor për gjithë ata të cilët janë me aftësi të kufizuar. Cami alanında bulunan Balkan kültürleri birlikte yaşam müzesiyle de Arnavutluğun zengin kültür mirasını yansıtmayı hedefliyoruz. Ve ne kështu synojmë të pasqyrojmë trashëgiminë e pasur kulturore të Shqipërisë me nën moton e Muzeut të Bashkëtesës së Kulturave Ballkanike që ndodhet brenda kompleksit të namazas, të xhamisë namaza. Namazgah Camii'nin aramızdaki dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolü olacağından şüphe duymuyorum. Dhe njëkohësisht duhet të shprehem këtu se xhamia e namazas do të jetë simboli i miqësisë, i vllazërisë dhe i solidaritetit mes nesh. Görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Dhe njëherë këtu në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë madhështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë, sidomos me qetësi shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrës që i ofrojnë njeriu tashmë shndruar në një vepër e pa precedent. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi
önceliğimizdir. Dua të theksoj një fakt këtu se prioriteti i ynë është të thellojmë akoma më tutje marrëdhëniet tona, raportet tona vlasërore, miqësore, kulturore me Shqipërinë, për të cilën e kemi si detyrim nga çepuron, nga raportet e mira të vlasërisë mbi themelet e sinqeritetit. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Jan dy kombe të cilët, jan dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur njëri tjetrin në çdo rast, në çdo fatkeqësi dhe i ka qëndruar pranë njëri tjetrit me të gjitha mundësitë. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Ve së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorëkombëtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj, të këtij solidariteti shumë sinqert vllazëror mes dy vendeve tona ka qenë Spitali i Miqësisë Turqi-Shqipëri i ndërtuar në qytetin e Fierit, si dhe rezidencat apo shtëpit edhe e tërmetit të ndërtuara në qytetin e Laçit. İnşallah bundan sonra da devletimizle, kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Ve dëshiroj të theksoj faktin se përsa kohë do vazhdojmë kështu me këtë raport vlazëror miqësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pranë vlezërve tanë shqiptarë. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde, hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, në qytetërimin, në mendimin islam, koncepti xhami ekziston në zemër të jetës dhe në qendër e civilizimit, si dhe në themelet e qytetërimit. Camiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Njëkohësisht, camit janë vende të shenjta ku reflektohen vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shoqëria, nga vllazëria, si dhe njëkohësisht e nxit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin e kësaj hapësire të xhamisë edhe në praktik. Xhamiler sadece ibadet mekanları değil, ezanlarıyla bütün insanlığı tevhide, kulluğa ve Allah'a çağıran, kubbesiyle müminleri birleştiren, mihrabıyla yüzleri ve gönülleri yüce Rabbimize döndüren hakikat merkezleridir. Njëkohësisht xhamit nuk janë vetëm vende ku thirret ezani me Zë të lartë. Xhamit nuk janë vende vetëm për tu adhuruar, por njëkohësisht ata janë për të thirrur mbar njerëzimin në monoteizëm, për të thirrur njerëzimin në mirësi, në adhurimin në Allahun e vetëm, si dhe
I bashkon muslimanët në kupolën e vetë. Yüce dinimiz biz Müslümanlara camiler inşa etmeyi ve camilerimize sahip çıkmayı bir görev olarak yüklüyor. Kjo është feja jon e madhe e cila në një farë mënyrë na imponon detyrën neve si musliman që jo vetëm të ndërtojmë xhamit, por të dalim Zot dhe të mbrojmë ato. Bugün camiler inşa ettiğimiz gibi bu camilerin temsil ettiği değerleri yaşamak ve yaşatmak için de hep birlikte gayret göstermeliyiz. Njësoj sikur sot që po ndërtojmë dhe po hapim xhamin, duhet të përpiqemi dhe në të ardhmen që të gjithë së bashku të jetojmë këto vlera të cilat na i ofron xhamia dhe të mbajmë gjallë këtu mes nesh. Barış dini İslam'ın yüce değerlerinden kopmamalı, kutsal dinimizi şahsi emelleri için istismar eden çıkar gruplarına meydanı boş bırakmamalıyız. Ne nuk duhet të shkëputemi për asnjë moment nga feja islame, nga feja e paqës, dhe nuk duhet t'u lëm bosh sheshin, fushën, të gjitha këtyre grupeve apo çarçeve të cilët ushqejnë interesat e tyre për qëllimet e veta personale. Bu vesileyle genç yaşlı bütün kardeşlerimizi bu mabedi bir huzur mekanına dönüştürmeye, camilerimizin temsil ettiği değerleri yaşatmaya davet ediyorum. Pra, kjo është detyra e çdo muslimani që ka vetëdije dhe ka ndërgjegje. Kështu që xhamia e namazës është xhamia e vëllezërve tan, musliman me zemër dhe ndërgjegje të pastër. Davetimize icabet eden tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum. Turqia do të vazhdoj të qëndroj pranë të gjithë atyre të cilët kanë nevojë dhe njëkohësisht nga këtu ju përcjell gjitha përshëndetjet për gjithë vëllezërit të cilët sot janë këtu prezent. Değerli kardeşlerim, Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında İsrail'in uyguladığı soykırım bir yılı geride bıraktı. 50 bin masum Filistinli kardeşimiz şehit edildi. 100 bini aşkın kardeşimiz yaralandı. Camiler, kiliseler, hastaneler, okullar, üniversiteler ve pazar yerleri bombalandı. İsrail yönetimi Filistin'de çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden saldırılarına devam ediyor. Şimdi de İsrail yönetimi katliam politikasını Lübnan'a taşıdı. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Të dashura, motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, si që dini edhe ju ka kaluar një vit nga fillimi i gjenocidit, i cili po është startuar nga Izraeli në Gaza dhe në territoret e saj të pushtuara në tokat palestineze. Janë 50.000 vëllezër tanë të pafajshëm palestinez, të cilët kanë rënë martir, shehit, janë vrarë në sulmet e Izraelit, si dhe mbi 100.000 janë plagosur. Janë bombarduar xhamit, kishat, shkollët, universitetet dhe vendet e pazarit të tregut apo të punës ku ata ushqeshin. Qeveria izraelite vazhdon sulmet e saj barbare ndaj fëmijëve, grave, të mironeve, si dhe të moshuarve në Palestinë dhe tani Izraeli e ka quar politikën e tij sulmuese, barbare, agresive në drejtim të Libanit.
İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Netanyahu yönetimi son olarak Lübnan'a da saldırmak suretiyle bölgede barış sağlanması gibi bir niyeti olmadığını tekrar göstermiştir. Është detyrim i moralit i ndërgjegjes ton njerëzore për të gjithë ata që ndjejnë kanë zemra të qëndrojnë kundra terrorizmit shtetëror për të cilën aplikohet nga Izraeli në Palestinë. Qeveria Izraelit dhe Netanyahu ka treguar sërish se nuk ka ndërmend të vendos paqen atje në rajon dhe së fundmi e tregoi qartë duke e sulmuar dhe shtetin e Libanit. Bu kutsal mekandan bir kez daha Müslümanlar başta olmak üzere vicdan sahibi tüm dünyaya İsrail saldırganlığına karşı ortak tavır almaları çağrısında bulunuyorum. Bu düşüncelerle bu güzel camide edilecek duaların, yapılacak ibadetlerin hak katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Namazgah camimizin Arnavutluk'taki kardeşlerimize bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar kucaklaşmak, tekrar görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum ve mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza bırakıyorum. Të dashur vëllezër dhe motra shqiptar, dhe njëherë dua të pajthirje komunitetit ndërkombëtar nga ky fond i shenjtë. Nga këtu, edhe njëherë ndaj muslimanëve, duhet të kemi përgjegjësi dhe ndërgjegje, dhe ne nga ana tjetër duhet të mbajmë një qëndrim të përbashkët, i ndodhur brenda këtyre mendimeve dhe ndjenjave. I lutëm Allahu Xhaleshanuhu që të gjitha adhurimet, ibadetet, duat që të bën në këtë xhami të pranohen tek i madhi Zot. Shpresoj që xhamia e jone në Mosjas të jetë e hajrit, të sjell dobi për muslimanët shqiptar, për muslimanët në bartë Ballkanit. Ju përshëndes, ju falenderoj përzemërsisht. Me ndjenjat e mia më të përzemërta, më të thella, me respekt, me konsiderat dhe me dashuri.